20 biznese në zonën industriale përgjatë rrugës nacionale Zemblak-Bilisht kërkojnë të kenë një linjë të posaçme. Orion Seido, i cili operon me biznesin e tij në këtë zonë, thotë se linja e vjetër, e cila është funksionale, duhet u vjet në ndihmë bizneseve pasi linja e deritanishme është shumë e gjatë dhe amortizuar, duke sjellë probleme të vazhdueshme me furnizimin me energji elektrike. Ku është zona industriale dhe është e vetmja zonë që nuk ka një linjë të mirë fillt biznesi, linjë elektrike, domethënë. Ne para disa vitesh kur kemi filluar investimin këtu, kemi investuar privatisht në linja elektrike. Por linja e cila ne jemi lidhur është rreth 40 kilometre e gjatë dhe ka shumë probleme gjatë dimrit. Edhe gjatë verës, kur ka një prishje moti, një erë e fortë, kemi pasur shumë probleme, do me thënë. Dhe me qënë se kjo linjë është aktuale, është ekziston momentalisht, ne mendojmë që do jetë një ndihmë e madhe për biznesin, për gjithë biznesin këtu. Dhe kemi kërkuar që kjo linjë të qëndroj, të mos prishet kotë, të mos bjerë në tokë. Nën prefekti i Devollit Henri Krusi tha se është në dieni të shqetësimit të biznesit në zonën industriale, të cilët kanë kërkuar zyrtarisht zgjidhjen e këtij problemi. Jam në dieni të problematikës së ngritur nga biznesit, unë kam takuar disa nga pjesëtarët e atyre bizneseve të cilët e kanë ngritur të problem. Sigurisht që kanë folur me përgjesin OSHE-s edhe strukturat përkatëse të OSHE-s si këtu si në qark të Korçës. Kanë folur edhe me prefektin e qarkut dhe edhe ai e ka deleguar si problematik të administratori i përgjithshëm i OSHE-s në gjithë Shqipërinë, por tani jemi në pritje të një vendimi që ata do të marrën, sepse duhet parë në qoftë se ajo linjë është amortizuar, apo mund të jetë aktive dhe mund të jetë e përdorshme për t'ju vënë në dispozicion këtyre bizneseve. Pas investimit të kryer nga operatori transmetimi, duke ndërtuar një linjë të re të tensionit të mesëm, linja e vjetër vazhdon të jetë e paprishur, linjë e cila e kërkojnë 20 biznese të kësaj zone në Devoll.